shikues të televizionit Skan, mirëmbrëma, unë jam Gjorgjina Deda. Ngjarje të rëndësishme në fakt e kanë shoqëruar këtë javë, nisur nga diskutimet për korridorin 8, gjithashtu edhe për pjesëmarrjen e Shqipërisë në bordin e paqes ditën e djeshme. Megjithatë, këto tema janë diskutuar gjithësisht në televizionin Skan, megjithatë në puntatën e sotme të Inside News do flasim për një tjetër temë, e cila po ashtu ka qenë në qendër të vëmendjes, siç është paraburgimi. Pak ditë më parë, Këshilli Evropian e ngriti si shqetësim normën e lartë të paraburgimit në Shqipëri, ndërkohë që në podcastin e tij vetë kryeministri i Shqipërisë tha që kjo është një plagë e shoqërisë e cila meriton dhe do ndërhyjmë patjetër. Do të flasim për normën, krahasimin me Europën, nga ana tjetër do të flasim për kozgjatjen e gjykimeve, koston që ka një burgosur, të gjitha këto pas insertit përgatitur. Në Shqipëri, shumica e njerëzve pas hekurave nuk kanë marrë ende një dënim të formës së prerë. Burgjet janë kthyer në pritëse të gjatë për një drejtësi që vonohet dhe paraburgimi, që duhet të ishte një masë e jashtëzakonshme, sot është bërë një rregull. Ky realitet prek jo vetëm individet, por edhe shoqërinë, duke shtruar pyetjen: sa e drejtë është të ndëshkosh dikë para se gjykata të vendosë? Në fund të muajit dhjetor, në institucionet e vuajtjes së dënimit ndodheshin 1934 persona të dënuar me vendim të formës së prerë, ndërsa 2569 persona ishin në paraburgim. Kjo do thotë se shumica e personave pas hekurave nuk janë dënuar ende, por po presin përfundimin e hetimit apo gjykimit. Pra, të paraburgosurit në vendin tonë sipas statistikave nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, zën rreth 57% të popullsisë së burgjeve gjithsej. Në një raport të Këshillit Evropian për Shqipërinë, pjesa mbi paraburgimin është veçanërisht e rëndësishme. Përqindja e të paraburgosurve është e lartë krahasuar me mesataren europiane. Një pjesë e konsiderueshme e popullsisë së burgjeve në Shqipëri nuk është ende dënuar, por pret gjykimin. Raporti thekson se paraburgimi përdoret shpesh si masë standarde në vend të alternativave më të lehta si lirimi me kusht apo garancia financiare. Këshilli i Evropës dhe organizata të tjera ndërkombëtare kanë theksuar se Shqipëria duhet të reduktojë përdorimin e paraburgimit dhe të garantojë që ai të përdoret vetëm kur është absolutisht i domosdoshëm. Shifrat tregojnë gjithashtu se burgu dhe paraburgimi prekin kryesisht moshën aktive të shoqërisë. Tek të dënuarit, grup mosha nga 25 deri në 50 vjeç përbëjnë pjesën ndërmuese të popullsisë në burgje. E njëjta prirje vëret edhe më fort të paraburgosurit, ku grup mosha 30 deri në 40 vjeç është më e përfaqësuara e ndjekur nga grup mosha 25 deri në 30 vjeç dhe 40 deri në 50 vjeç. Kjo do të thotë se krijohen pasoja sociale dhe ekonomike që shkojnë për te individit arrestuar. Raporti thekson se paraburgimi gjatë për këto grup mosha rrit rrezikun e përjashtimit social dhe vështirëson ndjeshëm reintegrimin edhe në rastet kur personi shpallet i pafajshëm. Struktura e veprave penale tregon se burgjet shqiptare nuk janë të mbushura kryesisht me shkelje të lehta. Tek të dënuarit peshën më të madhe zën vrasjet dhe veprat penale të lidhura me drogën, ndërsa vjedhjet dhe veprat e tjera plotësojnë një tablo të kriminalitetit të rëndë. Edhe të paraburgosurit, veprat që lidhen me drogën, vjedhjet dhe vrasjet përbëjnë një pjesë të konsiderueshme të rasteve, çka tregon se një numër i madh personash ndodhen në paraburgim për çështje që kërkojnë hetime të ndërlikuara dhe procese të gjata gjyqësore. Dominimi i dënimeve mbi 5 vjet përfshir një numër të konsiderueshëm dënimesh nga 10 deri në 20 vjet dhe dënime të përjetshme e bën qarkullimin në sistem të ngadalë. Referuar statistikave, peshën më të madhe e kanë të dënuarit nga 5 deri në 10 vite, pasuar nga të dënuarit nga 10 deri në 20 vite. Të dhënat mujore tregojnë se numri të paraburgosurve mbetet i lartë gjatë gjithë vitit, me luhatje të vogla dhe kulme në muajt e 2 të vitit. Kjo tregon se hyrjet në sistem janë të vazhdueshme, ndërsa daljet nuk e kompensojnë ritmin e paraburgimeve të reja. Në këtë kontekst, amnistia mund të shihet jo si politikë penale, por si pasojë e presionit mbi sistemin. Le të rikthehemi te një tjetër çështje me rëndësi e cila ndikon në normën e paraburgimit. Sa zgjat një gjyq në Shqipëri? Bazuar në të dhënat e raporteve të Këshillit të Evropës, situata e kozgjatjes së gjykimeve në Shqipëri paraqet një kontrast të fortë midis shkallëve të gjykimit, ku vjet të re një vështirësi e madhe në trajtimin e dosjeve me kalimin e kohës. Raporti është publikuar në vitin 2024 me të dhëna të vjetra, ndërkohë në fund të këtij viti pritet të publikohen të dhënat e reja për vitin 2025. Megjithatë, në fushën civile, e cila prek numrin më të madh të qytetarëve, udhtimi nis në shkallën e parë me një kozgjatje mesatare prej 377 ditësh ose rreth një vit. Sapo çështja kalon në gjykatën e apelit, situata përkeqësohet në mënyrë dramatike, ku koha e pritjes shkon në 2272 ditë, që përkthehet në mbi 6 vite vetëm në këtë nivel. Nëse llogarisim edhe kohën në gjykatën e lartë, një qytetari mund t'i duhen mesatarisht 7 deri në 8 vite për të mbyllur një çështje civile. Çështjet penale paraqesin ecurinë më pozitive, duke qenë se afatet kohore janë më të rrepta. Sipas të dhënave,
Në shkallën e parë një proces penal zgjat vetëm 93 ditë ose rreth 3 muaj, ndërkohë në apel kjo kohë rritet në 531 ditë ose rreth 1.5 vite dhe në gjykatën e lartë shkon në rreth 902 ditë ose rreth 2.5 vite. Në total, një proces penal nga fillimi në fund kërkon rreth 4 deri në 5 vite duke u renditur si kategoria më e shpejtë e sistemit. Sipas të dhënave të analizuara nga Departamenti Scanintel, sektori administrativ është pika më kritike e raportit, ndërsa shkalla e parë është mjaft efikase me 179 ditë ose rreth 6 muaj. Apeli administrativ paraqet një shifër anormale prej 8680 ditësh. Kjo shifër që teorikisht i kalon 23 vite dhe nuk tregon domosdoshmërisht kohën reale të pritjes për çdo dosje, por pasqyron bllokimin total të stokut masiv të dosjeve të prapambetura. Bashkë me 1584 ditët ose rreth 4.3 vite në gjykatën e lartë, ky sektor mbetet më problematiku për qytetarët që kanë konflikte me shtetin. Jemi rikthyer në studio pas insertit të cilën e ndoqëm dhe fliste pikërisht për normën e paraburgimit dhe të gjithë statistikat e tjera të marra nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Më është bashkuar në studio eksperti ligjor zoti Alban Duraj. Zoti Duraj, faleminderit që pranuat ftesën për Inside News. Faleminderit shumë, është kënaqësi. Siç unë e theksova dhe siç e ndoqëm, jemi ndërvende që kemi normën më të lartë të paraburgimit ndaj popullsisë totale në burgje. Përpara se të fillojmë me pyetjen e parë, unë do doja që të lexonim së bashku dy grafik shumë shpejt në mënyrë që edhe publiku ta ketë parasysh si është norma dhe sa është numri i të burgosurve dhe të paraburgosurve, që të kuptojmë atë diferencën. Mendimin e regjisë do doja të kisha grafikun. Atëherë grafiku i parë flet për numrin në vlerë absolute. Pra në dhjetor të vitit 2025, stoku i popullsisë në burgje të dënuarit vlerësohen në 1934 dhe kemi të paraburgosurit me një numër shumë më të lartë me 2569. Qofse kalojmë te grafiku i dytë të ta shohim këtë vlerë në përqindje, nga ku rezulton, siç e ndoqëm dhe nga inserti, që 57.1% e popullsisë së përgjithshme në burgje janë vetëm në paraburgim, një normë goxha e lartë, siç e vlerëson Alban dhe Këshilli i Europës. Shohim që kjo normë na vendos në ndër vendet e para në Europë, pra duke mbajtur kështu rekord. Sipas Këshillit të Europës, të dhënat janë të vjetra, megjithatë unë kam analizuar hap pas hapi shifra dhe rezulton që gjithmonë Shqipëria rënditet për një sër treguesi që rënditet e parë, është rënditur e para vit pas viti, ka do thotë që edhe tendenca nuk mund të ndryshojë shumë edhe pse shifrat janë të vjetra. Atëherë, nisur nga kjo shifër, pra 57% e popullsisë së përgjithshme në burgje janë të paraburgosur. Sa e shëndetshme është kjo për sistemin tonë të drejtësisë, Alban? Është një problematikë që ne ndeshemi çdo ditë, pra si profesionist, si avokat, por ndonjëherë edhe si miq, pra kemi të afër, miq, shok, të cilët pa arsye, me arsye ndodhen në këto paraburgime dhe është vërtet alarmante. Pra ne si shoqëri rezultojmë që jemi një shoqëri që vetëm edhe përsa e përket edhe vendimarrjeve, nuk është çështja vetëm tek paraburgimi, që është patjetër është element shumë i rëndësishëm, por këtu masat represive dhe vendimet e gjykatës janë gjithmonë vendime fajësie, që do të thotë kur shkon prokurori, edhe pse mund të shkojë pa prova, pra nuk ka asnjë lloj prove që të provojë fajësinë e një të pandehuri, gjykata nuk i hyn fare, pra nuk i analizon çështjes, edhe pse mbrojtja mund të jetë e shkëlqyer, provat nuk janë, që do të thotë ne kemi të dënuar të cilët vetëm për fjalë Nuk janë të mjaftueshëm provat që ata të kenë atë mas. Nuk janë të jetuar dhe edhe në referim edhe të kodit procedurës penale, do të thotë që bara e provës i bie organit të akuzës. Kam disa raste për të cilat janë qytetar të thjesht, natyrisht që unë e kam bërë punën si avokat, duke ezauruar gjithë ato mekanizmat që mua mi lejon ligji lidhur si gjatë fazës së hetimit, por edhe në gjykat, por ato me emot tona, mbrojtja jonë shkon në vesh të shurdër, sepse gjykata është e prirur që të miratoj kërkesën e prokurorit pa pasur asnjë provë. Në rastet që patjetër që kur ka qytetarë të cilët kanë kryer një vepër penale dhe provat janë evidente, por edhe në raste kur mundet ta ketë kryer, por që nuk ka prova, nuk mundet që ne të dënojmë njerëz të cilët në atë dosje nuk ka fare përveç se mund të ketë ose prova të sajuara, ose prova që nuk ekzistojnë,
ose edhe deklarata të cilat nuk do të thotë që qytetari të dënohet. Vim tek masat e sigurimit personal, që ishte edhe kjo grafik, është për të ardhur keq, që ne ende në vitin 2026, organi akuzës për masa të cilat nuk kanë një dënim maksimal, pra ne vërtet nuk e kemi të përcaktuar me normë, që do të thotë nuk kemi një përcaktim të qartë se kur organi akuzës mundet që të kërkoj një masë sigurimi personal, por e kemi të përcaktuar duke filluar nga neni 228, 229, 230 e tij, se kur prokurori mundet të shkoj me një masë e cila cënon lirinë e qytetarit. Pse ndodh kjo, Alban? Pse shkojnë pra me masa sigurie ekstreme direkt për këto të paraburgosur, për këto të dënuar? Këtë nuk e kam kuptuar. Unë kam nga viti 2009 që punoj në këtë fushë, që do të thotë kam qenë asistent avokat dhe më pas avokat, dhe në momentin që kam dalë për herë të parë pas diplomimit në këtë profesion, ne dinim që funksiononte si ato filmat që ne kemi parë, që do të thotë shkon avokati, i kërkon llogari prokurorit, ku janë provat, edhe nëse prokurori abuzon apo bën një kërkesë për mas sigurimi personale që cënon lirinë, qoftë ajo e arrestit në shtëpi, detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore, mas tjetër ndaluese që mund të jetë sekuestrimi apo bllokimi i pasaportës për të lëvizur jashtë, por ne gjemi institucion bunkier, që do të thotë organi akuzës ka detyrim ligjor që përfaqësuesit apo avokatit japi shpjegime lidhur me një ndalim. Pra që në momentin që mund të ndalohesh pa një vendim gjykate, sepse kemi dhe shumicën e rasteve arrestimet i bën policia. Pra i bën policia, por prokurori ka detyrën që të vleftësoj. Nëse jemi para një masë sigurimi personal në gjendjen e flagrancës apo jo. Këtu mjafton policia thjesht edhe për çështje personale, se shumica edhe rasteve janë jo pse më foli keq, më pa shtrëmbë e tjera i marrin shumë personale dhe jo profesionale, tu të arreston policia në flagrancë, që jemi komplet në shkelje të ligjit dhe duhet të mbaj përgjegjësia i polici për shpërdorimin e detyrës të shkoj para drejtësisë dhe të përgjigjet, sepse shumë nga këto masa, të cilat nuk janë në kushtet e flagrancës, i miraton dhe organi akuzës. Kjo vjen nga një mendësi e vjetër që ne kemi, pra shkthyer një kulturë gjyqësore para burgimit si pyetja juaj, pra është kulturë e vjetër, kjo vjen nga sistemi komunist, ku hetuesia ose prokuroria pra prokuroria ishte mbi gjykatën. Prokuroria bënte ligjin që do të thotë po të shkonte prokurori në gjykatë, patjetër që ti do dënoheshe ose qoftë edhe do të kishe një mas ndalimi apo një mas arresti. Është një mundësi e gabuar që ka vazhduar edhe me ndryshimet demokratike. Si shumë fenomene që ne i kemi trashëguar, më vjen shumë keq se kemi edhe shumë të rinj të cilët janë futur në sistem, edhe më vjen shumë keq që kanë qenë edhe kolegët e mi që ne i kemi trajtuar. Pra këto probleme në mënyrë shoqërore si koleg jashtë në ambiente, do me thënë, kur ne mund të ulemi për ndonjë kafe apo edhe për ceremoni që na mbledhin tavolina, pra kemi diskutuar këto çështje, që prokurori këtu të merr të plas brenda pa pasur asnjë provë. Dhe ndërkohë shumë nga këta kolegë që kanë qenë deri di avokat, tani janë gjyqtar ose prokuror, ndryshojnë komplet, kanë ndryshuar komplet atë qasjen apo një sjellje, qoftë një sjellje jo ligjore, që bie në kundërshtim edhe me ligjin, por edhe një arrogancë që ne ndeshim shpesh pra në këto institucione. Ndërkohë që qytetari që shkon aty, edhe pse mund të shkojë në prokurori, edhe sikur të ketë kryer një vepër penale, ai nuk mund të trajtohet në mënyrë jo dinjitoze, në mënyrë çnjerëzore apo në mënyrë arrogante nga punonësit e këtyre institucioneve. Pra ka një qasje si në shumë institucione tjera, po këtu është më e theksuar. Pra shkon në prokurori që tek momenti i parë një arrogancë, një prepotencë, pra nuk ka një komunikim njerëzor, një komunikim etik, ashtu sikurse përcakton edhe kodi etikës, edhe ligji për ta magjistrat,
punonjës në këtyre institucioneve, pra ka qytetarë që nuk janë të informuar lidhur me këto çështje, ka qytetarë që janë aty kot, që shkojnë, duhet marrin një informacion dhe përcillen nga një derë në derën tjetër, po ashtu edhe avokatët të cilët nuk qasen fare, pra një prepotencë, edhe në momentin që ne i drejtohemi zyrtarisht nuk marrin përgjigje, pra ky është një problem shumë i madh që unë mendoja dhe mendoj që duhet të zgjidhej edhe me këtë reformë, të cilën u ndërmor, pra u investua gjithë shteti, shoqëria, pra faktikisht reforma ka pasur një mbështetje edhe nga qytetarët, sepse merrnin vendime pa drejta. Po, se janë ata në fund të ditës që e vuajnë. Shkonin në burgje kot, pra kjo është vërtet alarmante dhe ju falenderoj shumë që po e ndiqni dhe e keni marrë këtë si temë, sepse është një temë që na shqetëson të gjithëve prej vitesh. Në këto kushte Alban, sa është praktika shqiptare në përputhje me Gjykatën Europiane të Drejtave të Njerëzit për kufizimin e lirisë në këtë rast për paraburgimin, por edhe për këto elementet që ju i theksuat, trajtimin jo dinjitos për atë të qytetarëve? Tani lidhur me pa shkuar tek vendimet e Gjykatës Europiane të Drejtave të Njerëzit, unë do ju bëja një krahasim të vogël vetëm me Kosovën. Pra, edhe për sa i përket masave të arrestit, pra aty prokuroria kërkon masën e arrestit në burg e kërkon për raste shumë të rënda, që do të thotë për vrasje, për plagosje, për vjedhje me pasoja të rënda, për vepra të tjera të cilat mund të jenë përdhunime, pra ka një sër vepra të cilat vërtet janë vepra të rënda, janë minimum 10 vjet e sipër, pra si vepra penale, dhe prokurori merr të masë, pra i kërkon gjykatës masën e arrestit në burg, apo një masë tjetër shtrënguese, në mënyrë që mos të fshihen provat nga këta të dyshuar për këto vepra penale. Asnjëherë kursesi nuk mund të shkoj për një kundravajtje penale, siç ne kemi këtu, për një rafje, kemi edhe për rafje, për probleme të tjera, pra shkoj me një masë arresti ekstreme që kjo është një kosto për buxhetin, sepse ju edhe me insertin e sqaruat. Pas pak do të kemi dhe një grafik që flet për koston e të burgosuri, pra sa në kushton një burgosur taksave tona dhe shtetit, pra gjatë qëndrimit të tij gjithmonë referuar të nave të Këshillit të Evropës. Ne kishim diferencën më të madhe të normës të paraburgosurve në të gjithë kontinentin e vjetër evropian, le të themi kështu, por edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Çfarë mendoni se e justifikon disi këtë diferencë të lartë në Shqipëri? Mos është fakti që ne kemi dhe peshën më të madhe të dënuarve të paraburgosurve për veprat të rënda siç janë vrasjet, vjedhjet, krime me drogën e tjerë. Çfarë justifikon këtë diferencë? Kjo diferencë tregon inkriminimin e shoqërisë tonë, që do të thotë aty ka, domethënë tek ata të dënuar, pa frikë mund të them që deri 30-40% maksimumi ata mund të jenë të pafajshëm. Pra, ose janë të pafajshëm, ose nuk kanë kryer ato vepra për cilat janë dënuar. Që do të thotë, marrin veprën penale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Kemi shumë nga këta të cilët mund të jenë tregtues të vegjël, që do të thotë për të mbjetuar, dhe shumica e këtyre që domethënë një pjesë e njohur sepse i kam mbrojtur, dhe ata shisin lëndë narkotike sepse ishin bërë të varur për të lëndë narkotike dhe rekrutoheshin nga këto grupe kriminale të cilat i bënin këta tregtues, pra vetëm thjesht punonin dhe merrnin me clearing, merrnin të lëndë narkotike. Çfarë ndodh? Shkojnë ta përdorusët përpara prokuroria e ton këta dhe ndërkohë nuk e ton se cili është koka, pra kush është organizatori, kush është një organizatë kriminale e cila organizon këtë. Këta mund të kemë pasur komunikime me njëri tjetrin, sepse normalisht japin doza, marrin doza, por to janë në kuadrin e një, le të themi, veprimtarie shumë të vogël, dhe këta shkojnë në bashkëpunim, ose mund të shkojnë si një organizat e strukturuar, ndërkohë që koka dhe ata që janë të vërtetët, distributorët e kësaj lënde narkotike, aty nuk i gjen gjë, dhe ndërkohë që bëhet buj në lajme tjerë. Pra, hetimet tu janë edhe për njerëz të cilët janë të dobët, si përsa i përket anës financiare, por përveç anës financiare edhe një, le themi, statusi shoqëror. Ndërkohë që këta të tjerë
investojnë, bëjnë, mund të jenë njerëz të nderuar, cilët edhe mund dalin në televizor dhe t'japin mend për biznes edhe për gjëra të tjera, ndërkohë që qytetarët e thjeshtë sot janë në përburgje. Pra, mund të them 30-40, pra i përfshim këta, të cilët ose janë dënuar me pa drejt, që ata mund të shkonin maksimumi që mund të shkonin për prodhim, për kështu konsumim vetjak të lëndës narkotike dhe prokuroria nuk jeton fare këta, se si janë futur, patjetër që prokuroria ka dhe një rol tjetër publik dhe shoqëror, që nuk është vetëm që ti çojë këta përpara drejtësisë dhe të marrë dënimin, se nuk është kjo qëllimi i këtyre institucioneve, por qëllimi final është që këta pas dënimit të rehabilitohen. Pra, do të ketë edhe një lloj, duhet të flasin prokurorët, të caktojnë ekspert, sociolog, psikolog, cilët të merren me këta të Kam një pyetje ndaluar. për këtë në kuadër të kësaj Alban, sepse nisur nga dhënat e drejtorisë përgjithshme të burgjeve, shohim që shumica e të paraburgosurve, po edhe të dënuarve, por le të marrim të paraburgosurit duke qenë se këtu bëhet, pra ky është ajo popullata që këtu kemi mbi popullim. Janë të një grup moshe 20 deri në 50 vjeç, në rastet nëse ato janë të pafajshëm dhe supozohet që do të dalin pra nga kushtet e paraburgimit, do të dalin në jetë ditën tjetër, janë një popullsi në moshë pune, një popullsi vitale Shqipërisë, duke marrë konsiderat edhe të gjitha ndryshimet demografike dhe tregun e punës që ka së fundmi në Shqipëri, si ndikon kjo te mundësitë të qëndruarit në paraburgim për një kohë gjatë dhe më pas të shpallurit të pafajshëm, si ndikon në reintegrimin e individit në shoqëri, sepse ka jo vetëm kosto financiare, ka edhe kosto individuale, ka kosto sociale. Paktën për shpallje të pafajshme mund të kemi 5-10%, nuk e di. Ka shumë raste apo janë shifra të vogla? Se sa mund të dalin të pafajshme, nuk mund të flas zot me kompetencë për shifrat, por që është një numër shumë i vogël. Është i vogël. Nuk po flasim për të pafajshëm, patjetër që nuk mund të bashkin të pafajshëm. Pra nuk kemi me vendimarrje pafajësie, sepse gjykata këtu jep vetëm çka kërkon prokurori, por mund të kemi një 5% që mund të jemi me vendimarrje pafajësie dhe shumë mirë që gjykata jep pafajësi. Dhe ne nuk duhet bëjmë i gjukat, se shpeshherë ndodh që edhe në emisione, na ndodh që ne bëjmë gjyqin i bëjmë një personi për cilin ka institucione të cilat duhet të jetojnë dhe patjetër që duhet të japin një vendimarrje. Por kemi të pafajshëm pa një vendim gjyqësor. Për këta duhet të flasim ne. Qytetarë të cilët janë të pafajshëm, por gjykata i ka dënuar pa prova. Këta janë, kjo është më e keqja, ky grup është në një gjendje shumë të rëndë psikologjike dhe morale, kur nuk e gjen të drejtën, pra edhe pse avokati përpiqet bën maksimumin, edhe në fund fare edhe avokati mund të dorëzohet, mund të thotë ore, nuk kemi çfarë të bëjmë sepse këtu kështu funksionon e tjera me radhë, aty e humb shpresën komplet. Dhe këta janë qytetarë të cilët me të vërtet më vjen shumë keq, sepse kur dalin nga burgu janë të demoralizuar, nuk e fillojnë jetën aty ku e kanë lënë, pra ka një problem shumë të madh social, ekonomik, por edhe një gjendje shumë e rëndë psikologjike që në shumicën e tyre këta nuk reintegrohen dhe nuk fillojnë aty ku e kanë lënë jetën e tyre. Por kemi edhe të dënuar të tjerë, cilët edhe pse kanë kryer një vepër penale, kjo nuk do të thotë vështirë të reintegrohen po ashtu. Po, këta nuk do të thotë që ne këta ti mënjanojmë nga shoqëria, nuk do të thotë që ne këta ti abandonojmë apo të sillemi në mënyrë shumë të keqe, qoftë institucionet, qoftë shoqëria, sepse qëllimi i dënimit është qëllim edukues, pra masat shtrënguese nuk kanë qëllim që ne të kemi represion ndaj këtyre njerëzve, por së pari masat e dënimit kanë një imazh që t'i friksojë qytetarët për të kryer vepra penale apo kundërvajtje penale, nga njëra anë, dhe qytetari e di që nëse do shkojë do vjedhë bankën, do ketë sankcion penal dhe do futet në burg, siç ishte rasti atij sipërmarrësit herën e fundit, që shkoi dhe voti bankën. Pra, do shkosh në burg, s'ke ku shkon tjetër, dhe njerëzit i mban dhe kjo anë e frikës, dhe së dyti është dënimi penal. Pra, në momentin që ti dënohesh penalisht për një vepër që e ke kryer, atëherë i thret mendjes e thuaj që ore, unë do dalë, por nuk se kam familjen, ose nëse s'kam familje do krijoj familje, në momentin që unë do kryej prapë një vepër penale, unë kam dhe rrethana të tjera, të cilat i përcakton
kodi penal që quhen rrethana rënduese. Pra, edhe legislatori ndaj i ka krijuar të strukturë në mënyrë që qytetarët të maten mirë kur kryejnë veprimet e tyre, të cilat bien në kundërshtim me ligjin. Pra, është edukues. Së dyti, çfarë bën shoqëria? Është integrues. Ne nuk kemi asnjë politikë sociale dhe ekonomike që qytetarët cilët vuajnë dënimin penal të dalin nga burgu dhe ata duhet të reintegrohen, sepse për një periudhë 5 vjeçare, 7 vjeçare, varet nga masa e dënimit që kanë ta të dënuar, është një shkëputje e madhe nga shoqëria, është një shkëputje e madhe nga profesioni, është një shkëputje e madhe edhe nga gjithë ajo jetë që ata kanë pasur në momentin që janë futur në burg, sepse gjëra ndryshojnë me ritme shumë të shpejta dhe këtu shteti nuk bën asgjë, që do të thotë nuk ka asnjë lloj politike sociale për reintegrimin e tyre. Vërtet në kohën e diktaturës apo në kohën e komunizmit ne kemi pasur një shtet represiv, që do të thotë kishte dënime të rënda penale edhe prokuroria, siç e tham në hyrje që ishte represive dhe gjykata nuk kishte se si të vepronte ndryshe, por ama kur dile nga burgu, atëre shteti mendonte për ty, që do të thotë të trajtonte në mënyrë të barabartë, shoqëria të trajtonte në mënyrë të barabartë. Një farë mënyrë që dhe ti mos ta kryesh më krimin, që mos ta kryesh dhe në rastet e vjedhjes, për shembull, nëse ti del dhe nuk reintegrohesh, shanset që ti të kryesh sërish këtë vepër janë të larta. Patjetër, dhe atëre ka pasur një vëmendje shumë të madhe të shtetit ndaj këtyre qytetarëve të cilët vuanin dënimin dhe dilnin në burg. Dhe kemi dhe shumë filma, cilat nëse kemi jetuar atë unë personalisht periudhë, se kemi qenë të vegjël, por filma që ne shikojmë janë shumë aktuale, që tregojnë për një investim të madh të shtetit ndaj këtyre qytetarëve të dënuar. Pastaj një problem shumë i madh është në burgje. Pra në burgje ne nuk kemi politika sociale dhe integruese të tyre. Kemi vetëm të burgosur qerin në dhomë, që do të thotë shikojmë vetëm tërë ditën televizor, mund të kenë telefona edhe në mënyrë jo të lishme, pra është kthyer në një biznes për këta drejtues të institucioneve, të burgjeve, që fusin telefona kundrejt shpërblimit, fusin lëndë kështu alkolike, fusin lëndë narkotike, fusin eskorta, pra këto janë gjëra të cilat i bëjnë në mënyrë jo ligjore, pra jo të lishme, vetëm këto bëjnë të burgosurit dhe ata irocin që kanë që dalin çdo ditë. Por kjo nuk sjell edukimin e këtyre të burgosurve, që të marrin një profesion, që të marrin një dije, të marrin një kulturë, pra vetëm ato edhe nëse shikojmë ndonjë projekt ose kështu, më tepër më duket fasad se sa diçka reale që mund të shërbej atyre dhe shoqërisë në vijim. Raporti i Këshillit Evropian sugjeron përdorimin e masave të tjera të lehta për të kthyer te paraburgimi, sugjeron masa të tjera të lehta në vend të paraburgimit. Ju si ekspert ligjor, Alban, çfarë sugjeroni në këtë rast? Pra në vend të paraburgimit a ka alternativa të tjera të cilat nuk shkojnë në nuk janë kaq ekstreme siç është rasti për paraburgimit? Për të ulur pak edhe këtë popullsinë. Këshilli i Evropës shumë mirë e ka thënë, por ne kemi, po kthejmë pak mbrapa në periudhën e pandemisë, në vitin 2020, ku Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor dolën me disa propozime apo rekomandime konkrete, sepse edhe për vetë strukturën ligjore që ka organi akuzës dhe tashmë prokurori nuk është i varur nga prokurori i drejtuesi i prokurorisë, aty ku ushtron ai profesionin. Që do të thotë, nëse prokurori është në qytetin e Tiranës, nuk varet nga drejtuesi lidhur me vendimmarrjen e tij. Dhe atëherë mua më kujtohet që patën vendime konkrete që masat ndaluese të ishin masa në raport, të ishin masa të buta dhe jo ato të arrisit në burg, sepse do të sillte probleme me shëndetin e këtyre të burgosurve. Jo vetëm që nuk pati përmirësime, po pati akoma një lloj represioni nga ana e organit të akuzës dhe të gjykatës, lidhur me qytetarët të cilët për një gjob, për një vendosje maske, për një kundërvajtje penale shkonin në burg. Pra, ose nëse dilnin edhe jashtë pa leje, nuk kishin atë lejen me vete, pra shkonin me një që ajo ishte një pandemi botërore, për cilën edhe nga ana njerëzore duhet ketë një lloj reflektimi,
Por prokurorët, jo vetëm që nuk morën këto rekomandimet, më kujtohet që përveç tyre ne kemi pas dhe rekomandim nga prokurori i përgjithshëm. Por prokurori i përgjithshëm dhe Këshilli i Lartë i prokurorisë së bashku me Këshillin e Lartë gjyqësor nuk i detyron dot, sepse nuk ka mundësi ligjore që të thotë që ju mos ndërmerrni masa, po vetëm thjesht mund të rekomandoj. Zot, lidhur me masat e sigurimit personal, është prokurori, është edhe gjykata. Si gjykoni ndryshimet që mund të vinë në kodin penale dhe amnistia nga ana tjetër, është shihet si politikë penale apo është thjesht një pasojë e presionit mbi këtë situatë që ne kemi? Tani lidhur me kodin e procedurës penale, unë mendoj që ne kemi një kod shumë të mirë. Që do të thotë, kodi ka të përcaktuara shumë qartë. Pra, kur rrezikohen hetimet, kur rrezikohet që i dyshuari mund të largohet, kur ka rrezikshmëri për veprën penale, që do të thotë për veprat e rënda, vrasje, përdhunime, terrorizëm, këto e quhen veprat e rënda penale. Kur kemi përsëritës, pra kur ka mundësi që të intimidojë dëshmitar, pra janë të përcaktuara në kodin e procedurës penale, por nuk janë të përcaktuar me mas dënimi, që do të thotë që deri në masën 5 vite nuk do ketë fare mas ndalimi. 5 vite deri në 10 vite do të ketë maksimumi mas arrest shtëpie, e tjera me radhë. Kjo i bie që ne të kemi një kod të procedurës penale me 500 faqe. Pra nëse ne do futemi për çdo nen, meqense abuzojnë prokurorët dhe gjykatat, dhe fillojmë të bëjmë këto detajime që është për të ardhur keq që tani kuvendi të investohet në këtë. Pra tani kuvendi po investohet sepse ka hallin e vet, duke qenë se prokuroria e posaçme ka ardhur tek politikanët, të cilët deri dje nuk kanë thënë asgjë për qytetarët e thjeshtë, sepse ne e kemi ngritur të problem. Po shqyr që na jepet mundësia që flasim, meqense po bën këto ndryshime, ata po i bëjnë për të mirën e tyre, por përfitojnë edhe këta allegjinët e tjerë që i bëhet mirë, e kupton, çdo e keqe e ka edhe një të mirë, kështu që. Alban, unë do doja që të kalonim shumë shpejt së bashku edhe 2 grafikët e fundit për dhënë nga një koment të shkurtër, pasi jemi në fund të minutazhit. Grafiku i parë që do doja të shikonim është sa kushton një burgosur në Shqipëri dhe ndërkohë sa zgjat në gjyq në Shqipëri do doja ta kalonim pak më pas sa kushton një burgosur në Shqipëri dhe shifrat janë vërtet interesante. Këto janë sipas Këshillit të Evropës, janë në përditësim të dhënat e reja, megjithatë unë e theksova, është një tendencë e njëjtë, kështu që nuk është se ka shumë gabim pavarësisht se të dhënat janë të vitit 2023. Atëherë, sipas të dhënave të këtij raporti, shpenzimet administratës së burgjeve në Shqipëri vlerësohen në 65.5 milion euro në vit, ndërkohë që numri i burgosurve për këtë vit ka qenë në 5169, është një numër që aty lëviz, pra nuk është se ka ndryshuar shumë, dhe kosto mesatare për një të burgosur i bie 12.600 euro në vit për një të burgosur, dhe po nga ky raport shohim që 16.1 vite është kozgjatja mesatare e dënimit, çka do të thotë se në Shqipëri për një vit ne një burgosur nga taksat tona na kushton 12.600 euro, ndërkohë për gjithë dënimin e këtij burgosuri kosto e shkon në 202.000 euro. Si e shikoni këtë shifrë? Është një kosto shumë e lartë, është shumë e lartë si kosto, ndërkohë që këto para mund të investoheshin, pra duke i fuqizuar familjet, rinin, duke qenë se pjesa më e madhe e tyre janë të rinj, të cilët nuk kanë të ardhme në këtë vend, dhe të vetmen të ardhme kanë ose të ikin jashtë, të hapin shtëpi bari apo të futen në këto shtëpitë e barit, ose të merren me shitjen e lëndëve narkotike, ose të merren me vjedhje, me vepra tjera penale. Pra, nuk i lë rrugë tjetër, patjetër që këto para janë shumë. Janë shumë për infrastrukturën, për punojësit e administratës, edhe pse punojësit e administratës trajtojnë në mënyrë mizerabël, sepse ato janë rroga qesharake dhe nuk ka një lloj trajtimi dinjitoz i tyre, ndërkohë që ne mund të kishim shumë më pak burgje, më shumë investime për këto familje apo për këta qytetarë të cilët janë të rinj dhe mos futen në këto burgje, kështu që kjo nisëm ligjore në finale është shumë e mirë, sepse do disiplinoj vendimarrjen e organit të akuzës. Pra, organi akuzës, jo aty kur ka interes, pra nuk dua që të përgojoj apo të marë në këta punonjës të prokurorisë apo prokuror, që të marri t'i lëri pa mas sigurimi personal,
jo pse është i fuqishëm edhe kështu që i kemi lënë dorë të lirë. Kjo është një lloj disiplinimi dhe unë nuk e shikoj si një presion, pavarësisht se nga njëra anë kjo është një iniciativë sepse qeveria ose deputetët në finale po e kuptojnë. Ndoshta janë shkëputur shumë nga qytetarët, sepse është bërë goxha në pushtet, por edhe për opozitën në njëra anë, sepse ka qenë në pushtet deri dje, por duke qenë se po shkojnë vetë në prokurinë e posaçme, po e shikojnë situatën dhe po ndërmarrin të vendimarrje. Sepse deri dje nuk interesoi fare për njerëzit, e thjesht sa njerëz shkonin në burgje, ndërkohë që investonin, bënin projekte, qoftë ato ndërkombëtare, pra të Bashkimit Evropian, qoftë nga buxheti i shtetit për të hapur më shumë burgje. Pra, një shoqëri që hap burgje është një shoqëri e cila është destinuar në regres, pra dhe ne e shikojmë, të rinë na kanë ikur. Këtu ka ngelur vetëm pleq, pensionist, ndonjë profesionist të lirë të shtesës mesme, po edhe këta na kanë ikur. Kështu që është për të ardhur keq. Shkurtimisht edhe grafikun e fundit Alban, më fal që do të japi impakt pozitiv. Shkurtimisht dhe grafikun e fundit i cili flet për kohëzgjatjen e gjykimeve, që është një shifër goxha alarmante në fakt sipas shkallës së ndryshme sipas çështjes edhe shkallës pra që varion një çështje e caktuar. Për çështjet penale kemi mesatarisht 4.2 vite gjithmonë sipas Këshillit të Evropës. Ky raport do të risillet me të dhënat updateuara në fund të vitit 2026, që është diçka shumë e mirë për të patur atë panoramën e përgjithshme. Për çështjet civile mesatarisht 7.2 deri në 8 vite, vonesa e gjatë është mos e shumti në shkallën e apelit, dhe për çështjet administrative mesatarisht mbi 28 vite. Dhe përsëri apeli është ajo shkalla pra që merr më shumë kohë për gjykimin e këtyre çështjeve. Një koment të shkurtër mbi këtë grafik. Tani lidhur me këtë, unë mendoj që këtu e ka problemin kuvendi, që do të thotë nuk ka buxhet të mjaftueshëm për këto organe të pavarura. Po vakancat apo këto ndryshimet që kanë krijuar këtë. Duke qenë se institucioni i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, institucioni i KLG-s, në mënyrë të vazhdueshme ka kërkuar nga kuvendi shtim të fondeve lidhur me shtimin e numrit të këshilltarëve ligjor, që është detyrim ligjor dhe nuk janë përmbushur. Së dyti, ka kërkuar godina apo krijimin e mundësive të infrastrukturës, gjë që nuk e ka realizuar. Së treti, ka kërkuar dhe rroga, patjetër që ata duhet që të paguhen mirë, sepse aty kanë fatet e njerëzve, kanë fatet e shoqërive tregtare, kanë fatet e organizatave jo fitimprurse, pra kanë fatet e qytetarëve kur shkojnë bëjnë një hetim, kanë një vendimarrje dhe nuk është keq që ne të kemi gjyqtar, prokuror, ndihmës ligjor, nënpunës ligjor, në mënyrë që këto procese mos zgjaten pafundësisht. Që në mënyrë mos të zgjaten dhe të kemi një lloj motivimi, se në fundit edhe ata janë njerëz, pra ka një motivim që do të thotë vjen në mënyrë të natyrshme, në momentin që ti paguhesh mirë, do bësh punën mirë, do shkosh në punë me qef, pra do kesh dëshirën që të punosh, të arsyetosh shpejt ato vendime, të mbarosh shpejt, dhe në momentin që ne I lëm ta gjyqtar të keq paguar, atëherë ata do plotësojnë nevojat e tyre familjare. Ndoshta nuk janë të prirur drejt korrupsionit, sepse nuk mund të akuzojmë, por nuk do të jenë të motivuar që të bëjnë punën e tyre, dhe do t'i marrin gjërat shumë avash. Kjo është shumë kryesore dhe për të cilën ne duhet që të kërkojmë sa më shumë fonde për këto institucione dhe për këto organe. Së dyti, dhe që është besoj e para, kjo reformë nuk u mirëmendua, që do thotë mënyra se si u bë, pra nuk u mendua kjo situatë, pra skenari që nëse këta 70% do të iknin nga sistemi, çfarë do të bëj me dosjet, mendoj që nuk ka qenë mirëmenduar, nuk e di pse nuk I kanë menduar të gjitha alternativat e mundshme dhe kjo ishte një nga skenarët. Dhe ç'është më e rëndësishmja, shpresoj dhe besoj që këta prokurorë dhe gjyqtarë të rinj cilët po futen në sistem, kanë qenë profesionistë qoftë në avokati, qoftë në administrat, apo edhe në fusha të tjera ku ata kanë pasur një background të tyre,
duhet që mos të konformohen me sistemin e vjetër. Çka do të thotë, duhet të jenë aty për të respektuar ligjin, për të dhënë drejtësi në mënyrë që të jenë të qetë edhe me punën që ata bëjnë, nëse ata kanë zgjedhur me dëshirë, dhe së dyti për të lënë një emër, sepse është një detyrë shumë e nderuar që nuk jepet mundësi të gjithëve. Kështu që këtë kam si mesazh. Alban, shumë faleminderit që ishit i pranishëm sonte me mua në Inside News. Të nderuar shikues, faleminderit për vëmendjen. Bashkë do të rishihemi të premten e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.